Shumë nga ju më pyesin se si ne mund të shkarkojmë lojra për kompjuter, për laptop, apo dhe për Android, ku shumica e lojrave në përbot janë me pagesë. Pa tjetër, e mira e mundshme dhe më e mira e mundshme është që ju ta blini atë lojën. Pse? Sepse në këtë formë suportoni krijuesit. Ose në momenti që doni një program, është mirë që ta blini sepse ju e suportoni kompaninë, zhvilluesit, programuesit e tjerë me radhë që të fitojnë nga gjitha kjo. Por unë kam thënë dhe rithëm që ne jetojmë në Shqipëri, jetojmë me një pagë minimale e cila nuk del as për gjërat bazike në këtë vend dhe detyrimisht blerja e programeve me licencë mujore apo abonime të tilla vjen me një kosto tmerrsisht të lartë, që do të thotë që çdo student nuk do t'i përballojë dot, i bie të futet nëpër borxhe, ku vet shteti dhe shkollat e gjitha me radhë nuk e suportojnë, atëherë detyrohet që të bëjë këtë formën e piraterisë. Qëllimi i kësaj videos nuk është që unë t'ju mësoj piraterinë, qëllimi i kësaj videos është që unë t'ju tregoj mënyrën se si ju po përpiqeni ta bëni, shumica di ta bëj, janë të pafundëm ata që shkarkojnë sot, madje disa vende i çojnë për servise dhe për instalim programesh që marrin nga 20.000 lekë, 30.000 lekë, 40.000 lekë. Pse? Kur mund ta bëni vetë. Ti vetë dhe blen, formaton kompjuterin ose i fut programet, mos kujto se ai po ti fut me licencë, sepse licenca kushton. Nuk mundet se si ti me 30.000 lekë sa bën formatin dhe rregullimin, të kesh gjitha programet pa qenë me krak, pra janë me krak. Po thjesht merrin në vendin e dur. Website-i i cili më ka rezultuar pa viruse i sakt, le të themi në këto 2 vitet e fundit, është filecr.com, në të cilën mund të gjeni programe për kompjuter, për Android, që janë me licencë full, shumica prej tyre janë pre-activated, që do të thotë thjesht hyn aty dhe i ke gati, thjesht mund t'i shkarkosh, dhe kjo është mënyra më e mirë e mundshme. Deri në momentin që kjo faqe mund të bllokohet, por deri tani është shumë okay. Në momentin që bllokohet, keni alternativën tjetër që është Get Into PC. Shumë nga ju ndoshta e din. Dhe fundit fare që furnizohen të gjitha këto janë torrentet. Torrentet kanë që nga viti 2003 a 2002 me sa mbaj mendun, të cilat operojnë dhe furnizojnë të gjithë botën me këto lloj programesh të modifikuara, me krak, me seriale të aktivizuara gjitha me radhë. Kështu që listën e torrenteve unë mund ta listoj pak këtu, nuk mund të dalë të flas shumë hapur sepse rrezikon ndoshta kanali, por për të shkarkuar me torrent, ty të duhet programi uTorrent ose BitTorrent, ju sigjuroj BitTorrent, sepse është më i sigurt dhe free. Dhe në momenti që shkon te këto faqe, ke opsionin magnet. Aty pastaj mundesh thjesht ta shtypësh dhe komplet faili të instalohet tek kompjuteri juaj. Në rastet që keni dyshime përpara se ta instaloni një program, sugjerimi im tjetër është që kur ta shkarkoni programin, mund ta shqoni për ta skanuar të virustotal.com. Virustotal.com në krahun tjetër është një website i cili të mundëson që ti të skanosh komplet zipin ose rarin, dhe ky çfarë bën ky sistem? Arrin të hyjë dhe brenda fajleve dhe një skanon si pas databazës vetë për viruset më të njohura. Në qovë se ky të del me virus, atëherë unë sugjeroj që mos ta instaloni, por ta gjeni në i burim tjetër. Kjo është dëshira dhe qëllimi pse unë e bëra këtë video, që juve t'ju ndihmoj. Shumica që thonë janë viruse, qau qau kompjutrit, pa tjetër, këta persona mund të blejnë programet të tila, po ju marrë një shembull, licenca e kompjutrit është me pagesë, Photoshopi, Illustratori janë me pagesë, lojrat janë me pagesë, çdo program që ju përdori në kompjuter është me pagesë kryesisht. Që do të thotë, kosto minimale do të shkon të diku tek pjesa e 150 dolar në muaj. Një kosto shumë e madhe për studentët dhe për rinin tonë. Këtë gjë duhet të ofrojnë institucionet, universitetet, e gjitha me radhë, të japin falas për punojësit, mënyrë që ata të kenë mundësin që të zhvillohen dhe të ecin për para. Jera është pak gjatë, por mendoj, sepse këto video duhen, janë të rëndësishme dhe marrin feedback nga ana juaj. Dhe në krahun tjetër, feedbacku nga ana juaj është me like, me comment, me share, dhe pse jo, bëni subscribe sepse më ndihmoni dhe mua që të gjej nga koha ime dhe të vi dhe të sjell këshilla të tilla për të gjithë ju. Shpresoj të ju kem ndihmuar. Ju përshëndes.